me mirëkuptimin e dy kolegëve të tjerë dhe pastaj me radhë presidenti i Republikës Serbisë dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut. Dame i gospodo, prije svega srdačno vas pozdravljam. Sonja dhe Zotërinj, pikë së pari, duat ju përshëndes nga otësisht dhe përdor këtë ras për të shprehur mirënjohjen time, miku tim, presidentit Rama, presidentit Vučić dhe presidentit Zaev për ftesën që i bën mali të zi dhe mua personalisht të jem miku i tyre në takimin e këta iniciative të ndërmarë nga top e vënde të rajonit tonë. Dua të falenderoj në veçanti kryeministrin Rama për mikritjen e ti të mërkushme. Po filloj duke shprehur përshtypjen e parë që patëm nga vizita jonë të kësë. Për fatë të keqë, ne e pam, i pam pasojat e kësaj fatësi natyrore sot. Nuk pam se një numër i konsiderushëm qytetarë të Shqipërisë, po i vuajnë këto pasoja dhe duhet të nënvizoj solidaritetin miqësin në këtë rast me Shqiprin, por edhe me të gjitha vënde të cilat mund të ndodhe në situatat e njashme. Nuk kam se t'ju kujtoj, por edhe Malici, jo shumë kohë më parë, kaloi një situat e njashme dhe ndjeu, çdo të thot, solidariteti dhe ndihma e fqinjve. Pra ndaj jemi të angazhuar për herë në solidaritetin tonë në Shqipëri dhe përpjekjet e qeverisë së saj për të siguruar rehabilitimin e situatës dhe rishtypjen e pasojave të kontrometit. Ju falenderoj për këtë rast që më dha të punoj me ju sot dhe të diskutoj me ju për fitimet e mundshme që kjo iniciativë e quajtur mini Schengen mund të sjellë, jo vetëm për ato vende që kanë iniciuar këtë, por edhe për vende të tjera. Sepse, si tha kryeministri Rama, kjo është pjesë përbërës e të gjitha atyre që u thanë. Pra, kjo iniciativë është përfshirëse dhe të gjithë që e shohin të mirën e kësa iniciative mund të bashkohen me të ose në pjesët saktuarat saj ose me të gjithë këtë iniciativë. Dhe në qofë se ne mendoj se mund të sjellim do një të mirë për të gjithë të tjerët, duhet t'i bashkëngjitemi. Nuk kam nevojë t'ju kujtoj se Malizi është shumë i angazhuar ndaj bashkëpunimit rajonal. Ne kemi qenë antarë plot në 27 iniciativa rajonale dhe 6 prej tyre i kryesojmë. Gjë që tregon se iniciativat rajonale krijojnë mundësi të shkëlqyera për të rifreskuar dhe përmirësuar besimin midis vendeve të rajonit dhe për të kontribuar në përzhvillimin e vendeve tona dhe zhvillimin e rajonit përmes të bashkëpunimit. Përveç kësaj, iniciativat rajonale krijojnë mundësi të mëdha që ne të forcojmë kapacitetet tona për bashkëpunim në kuadër të iniciativave më të gjëra ku ne duam të jemi antarë. Më shpesh ne përmendim integrimin në Bashkimin Evropian dhe të qenit antar në Bashkimin Evropian. Dëshiroj të them gjithashtu se kryeministri Rama gjatë pjesës së punës së takimeve që patëm sot përmendi mundësinë që Malisi mund të organizoj takimi tjetër të kësa iniciative dhe unë duat të konfirmoj se jemi absolutisht të gatshëm të jemi mikpritësit e një iniciative të tjilë, sepse besoj që duhet të nëzisin dialogun për shto temë me rëndësi për ne dhe duhet të bëjmë përpjekje që të përfshim të gjithë të cilët e gjenë me interes këtë dialog. Ono što pokreće inicijativa mini Schengena dovedemo u sklad sa drugim regionalnim inicijativama. Mendoj se është shumë e rëndësishme që
aktivitetet e inisiativës së mini Schengen të jenë në harmoni me inisiativat të tjera. Si që dëgjuam sot, kjo duhet jetë një inisiativë që do të sjellë përmirësim në fushën e zbatimit. Në inisiativat e më pashme kemi folur për përmirësimin e lirive të ndryshme të cilë janë bazë e kësa inisiative të mini Schengeni. Tani është koha që të përpiqemi të përmirësojmë zbatimin e saj në praktikë, sepse ne besojmë që kjo inisiativë do të sjellë mundësi të reja për bashkëpunim dhe zhvillim për secilin nga vendet tona. Një gjë tjetër, është shumë e rëndësishme që çdo inisiativë rajonale, në çdo inisiativë rajonale të shohim një mundësi për të bërë për progres dinamik në drejtim të qëllimeve që kemi për integrimin evropian. Se cili prej vendeve tona dëshiron të bëhet antar i BE-s, por se cili prej tyre do që kryesisht të bëj shoqëritë e tyre më evropiane dhe të siguroj që vendet e popujt e rajonit ton i takojnë sistemin evropian të vlerave dhe se ata mund të kenë të njëjtën standardet e se si qytetarët të Evropës së zhvilluar. Dhe kjo është përgjegjësia parësore e qeverive tona. Prandaj, të gjitha inisiativat kanë më kuptim nëse ne dim që ato do të na shpihen drejt arritjes së standardeve të cilat do të na ndihmojnë të arrim antarësim të plotë në Bashkimin Evropian më shpejt. Besoj që në diskutimet tona sot, në takimit që patëm, ne arritëm të shpjegojmë për vete dhe për publikun se sa mundësi mund të ofrojmë inisiative tjetë dhe do tjetë kënaqësia jonë që të marim pjesë në këto takime, në të ardhme dhe të kontribojmë në rajonin e Ballkanit perëndimor. Që ai të arrijë integrimin në BE sa më shpejt që jetë e mundur. Faleminderit.